Të dashur ndjekës, jemi në sezon veror dhe do pregatis dhe receta të shpejta, të këndshme për pushimet. Këtë po e bëj apo sta fat për një koment që më kishte ardhur në faqen time të gatimit me atë mishin e konservum që më dha një tregtar, po dhe kësaj ju kam thonë kujt i shko menja dhe dëshirojnë mrena mundësive të mija me unë me i gatu një gatim si pas qefit atyne, unë ja bëj, nuk përtoj, mrena mundësive unë i bëj. Dhe një ndjekë se më kishte thonë, të lute më bëj një gatim me konservë peshku dhe unë bleva një trata. Do t'ja plotsoj dhe asaj dëshirës, është në komentet e mija, është ndjekësja ime, dhe qoj për faleminderit që shikon dhe faqen time, dhe mi jep komente kaq të bukura dhe unë pa tjetër që doja plotsoj dëshirën. Kështu që unë këtu kam marrë rreth 450 gram qep, qepa duhet jetë e plot, që të ketë bazën e punës tavës, që unë do t'ja pregatisi tavë, do t'i hedhë fillimisht qepën, të hapë vatrën, në fillim do t'a zi qepën, me pak uja, një filxhan me uj, të ftohtë, edhe pak kryp, shumë pak kryp. Krypën duhet jetë me karar, emuloj me kapak, pa voj, pa gjo, fillimisht do zbutet qepa me avullin dhe me krypën dhe me atë, deri sa të shteroj uj. Pastaj do merremi me kavërdisjen e qepës. Kjo është edhe baza e kësaj recete, plus qepës, unë kam pregatit dhe gjusëm kile domate, të prej me copa-copa, ku bik të vegjel, ja ku i kam, dhe edhe pak salcë domate, kush ka e dëshëron, unë do t'ja hudh pak, kam thonë që mbani në një tubet, nuk ju thartohet, se çdo lloj salce thartohet në frigorifer dhe unë vet i hudh. Po, i hudh pak, sa me thonë, ja, pak, rreth një lukë nga kjo, e qajt me këtë tubetin, kjo është tamam përforcon dhe ngjyrën edhe shije, i përzi pak me këtë, kësaj domates unë do t'i hedh një lukë kafe me sheqer, për ta mbëltu dhe për t'i dhëm pak shije, kësaj recete do, ose gjysëm bustine të vogël nga ato të kafet që përdorim ne. Ja, lukë vogël, se nuk kam bustina, ja, sheqer, shisa pak. Jo të dali me moj, po shumë pak. Sa për t'i kryu atë mëllësin domates, ja shton vetë mëllësin, edhe i heqe dhe aciditetin që ka vetë domatja. Ta pashi kepa e për thithi, rre 10 minuta, uzi pak me një filxhon me ujë të ftohtë, që të zbutet mirë dhe me pak kryp, një hudh pak piper të zi. Edhe do t'i hudh voj një, rreth i filxhon me voj. Mos i nënlepsoni, edhe peshku ashtu ka vlerat e veta, nuk është e thonë me që të keni e të bleni atë, ju ndodhet një, kur merëni zakonisht rroga, me e linja dy t'i mbani në shpi, s'ka nevoj t'i pusni në frigorifer, po në ambje, ju teke, gatuni një gjev, një gjë, edhe me plaqi, bëhen shumë të mira, po mu më kishte shku dhe mu menja për këtë loj peshku, unë për këtë loj gjele, që unë, ose ne i themi harç, po gatimi e shkodron, me thonë drejtën, i që i shkodrës, po unë i përshtaten të amonë, edhe me peshë të vogull, ajo ka shije, se do t'i hedhim edhe vojnë që përmban vit, kutia, edhe do dali një tavë speciale. Gjithmonë, tek peshku, unë kur bëj tava, unë hudhem ke longu, së ngopem të hongër hargjën, e pregatit me dhe në furë sigurisht pak, se sa peshkon gjithmonë, jam e dhonë me mas hargjës, jo mas peshkot. Ta shi e lejtë bëhet pak mirë, jo me zjarë të forë, të meso, që të trejtet dhe qepa, po do e tresi dhe domotja, gjatë vazhdimit edhe pak uj që do t'i hedhim, e do bëhet tamam si që duhet.
se nuk duhet marrë ngjyrë qepa, po të rri kështu në këtë ngjyrën transparente, siç është e verë. Dhe tu e përzi vazhdimisht, që ta kapi faqa e fterës gjithanej të zbutet në çdo cep që kemi hudh. Kujdesi dhe meraku do jetë ke qepa që kur duke u ka vërdis edhe të mos marrë ngjyrë edhe të zbutet, se po kërcit i qepa ngoj pasaj në gatimi shkon kotë, nuk ka moshije, fare, bëhet e pështirë. Gjithë mon argja aty e ka për kujdesin të gatimi i qepës. Qepa duhet të zbutet edhe unë, pra ne bina i qik me lukë në njënës që është e fortë, se s'janë gjithë zbut të mëmë. Ashti këtu kam marrë një lukë gjelle me mill, do t'a hudhë, ta ka vërdisë këtu bashkë me qepën, për të trash pak një lukë gjelle të vetme, jo këtë lukë druni, po lukë të zakonsh që hamë në gjellë. Edhe i lejtë të skuqet pak, të mori pak ngjyrë, edhe të mori dhe shije të mirë pak milli, nuk e u ka vërdis me qepën, mos vjera milë tava. Kushka mund të pregatisi dhe me peshk të freskët, po për para, peshku duhet lyp pak me milë, edhe të ka vërdiset shumë pak, dhe mban formën e duhur, edhe i jeb dhe marinim të mirë tavës. Kur është, kur flasim për peshk të freskët, jo për këtë konservë. Nuk ka vërdis dhe mili, edhe qepa, po thuj se është bo ashtu si që më pëlqen më, ja tu e shtyp vene vene unë. Ashtu do t'i hedhë domatet, ju thash kam rreth gjysmë kile, të prej me copa-copa, do t'a lejmë tashi të zbutet dhe të trejtë edhe domatja bashkë me qipën, avash-avash, nën mesatare, gjithmonë dhe cvija. Hargja është bo si që duhet, e shikoni dhe vetë, është bë një masë perfekte, kremoze, nuk duket as qepa as domata, është lidhë shumë mirë edhe me kavërdisjen e millit që i pregatitëm, tashti unë do t'i hudh pak ujë të nxehtë. Do t'a lejmë dhe një 5 minuta, të mori disa val, do t'a provoj për kryp, do t'i udhe dhe u thullën tashi, tashi e ullim fare. Është tamam si që duhet, tashti që i erdi funi, lëngun e kësaj që të marri shien e peshkut, ndërsa ato do t'ja hudh me pirun, do i shtroj në tavë, ndërsa longun do t'ja hudh një mrena të kargja. I hudh edhe uthullën, ja uthullë rrushi, gjithë kush e mbanë në shpi, do t'i hedh një luk të plot, kjo është e baraz e kam uthullë shumë të mirë, është dhe pak e omëll kjo, edhe e tharë dhe omëll, është me rrush të mamë, është bë uthullë shpije, është shumë e shishme. Ta shtje e lejtë mori shije. Për para se ta heqë, unë do t'i edhe dhe thelpit e hurdës. Ja, do t'a ndaj shumë si qështë, se është shumë e modhe.
Vetëm lëvozhgë, nuk duhet shtypurdha, duhet jetë thelpi, se e pjek edhe fura, dhe derdikuja ja humbet atë erën e ronë që ka, për mu është erë e ronë, nuk e duroj dot. Kush gjithë kush mund të menoj si unë, po ka dhe nga ato që e pëlqejnë, është i laqë, po unë nuk e quja si laqë, të vdes nuk e haj dot. Të gjallë, jo, se ka mangër kur. Ashtë që kam gati për të ashtru në tavë, do të aprovoj dhe herë për uflën. Nuk e ka hy, nuk i ka hy fare, utulla do dhe pak, se me qenë themun, po, jo. Se thash që është dhe pak e omëll, kjo, vjen pak si aqeto, si ufu. Tash që është gati. Nga një gatim shumë i mirë. Edhe për atë zonjën që më kështë shkryt, zonja zonjush unë nuk e dit. Po unë ja plotsova dëshirën, ka i sa pata mundësi. Ashtu si që do të pregatisja për vetën time, ashtu ja pregatita dhe asaj. Është një gatim perfekt dhe për konserv dhe për peshk të freskët. E njëjta procedurë është. Pak piper të zi. Edhe tufën e majdanozit, për të shalom pak në akull që të rinte e freskë. Gjithmon majdanozit do edhe pjesën e kërcelit, ajo shumë e shishme, kur pregatit receta me peshk. Jo, gjithja më shumë duhet kërceli i majdanozit. Ta shti e largoj funelën, e zbra stavën, i edhe dhe majdanozit mrejnë ata që. Gjithmonë është shumë e shishme, recetat e peshkut, me majdanoz dhe me utull, shkojnë shumë. Ta finën ja kam rujt për sipër. Nuk duhet jetë masa shumë e trash, ja masht e lirshme, se e mpikës edhe fura. Furën do të hapi me 200 gradë, që të zëj kore, dhe aty e ka dhe bukurin, edhe shien, ky gatim, do dhe pak furën, se zba. Po e lejti dali pak ynyra, me vatër të fikme po punoj, deri sa tëftofe, deri diku vatra, pas ta e largoj, se gjithmonë ynyra që të plasë e sipër, duhet të zi pak avash avash, edhe pak a pak. Tava përfundoj, e zbras tashi, po të keni dy kuti, pregatisni pak më shumë, trasheni me dy lugmja, kurse kjo për 3-4 persona është tamam, të mu. Ta është i vej gjethet e dafinës. Ne, fosë kësho. Për aromë, një në mes, na një cep në një. Në dhe. Po e vej dhe një në kësho. 4. Astaj do i largojmë ato, sa ato nuk ajmë. Edhe i marë peshqit, pra ne vura dhe do rizën. Kjo është spec djek, se këto ishin me spec djek. Si sa i plot kjo është, është godja peshq. Pra ne ju thash për 2-3 persona, edhe longu, edhe peshqit janë shumë të mirë, i zgjodha vetë të trashë. I bleva keshpari, po ju a them dhe drejt. Këto longur duhet pa tjetër, se është longur marinum, jep shien tavës. Pak spec të kujtë është. Edhe peshkut pak marinim, nga lartë. Ta shti e kam gati, me fut në furë. Tavën e peshkut e marova, kjo që edhe tava për 10 cm, besoj i ka pëlqy, jo vetë masaj, po të gjithë, është një tavë tradicionale,
edhe me atë kutinë e vogël, mori shi edhe shtëpia duket sikur ka era peshk, se ato janë të konservume dhe e mbajnë mrena edhe shijen edhe aromën. Për mua është speciale, na bëf mirë dhe ne. Po këtë lloj peshku do ta shoqëroj me një sallatë fshati, e kam bo hazër, unë për veten time, dhe ajo është dëshira ime, do t'ju a tregoj dhe ju, nuk e kam bo për ju, po e kam bo për vete. Ja dhe salata ime, me copat e djathit, me domate, me kastravec, me pak aceto, me vojullini, është një salat perfekte për këtë lloj gatimi, na bëf mirë dhe ne.